E gjetëm dhe rusin për zemrën, më në fund. Po, ka një problem. Që s'di si t'ju them. Iri e vogël? Jo, jo, nuk është ashtu, është... Mos është e çpuar? Jo. Po, ara, qa ka, fol! Ore, mos duhet në i lekë, se i kemi dy njerëz në dreqe e mori. Dhe rusi ka qenë me freshin. Mos! Qa thu? I jeni dhe me pëdën.